Kompania e Shërbimit Urban në Shkodër I është përgjigjur deklaratës së kryetarit të Bashkisë Malësi e Madhe Tonin Marinajt në lidhje me shqetësimin e shoferëve të furgonëve të linjës Koplik-Shkodër. Kompania e Shërbimit Urban kërkon të vërë në dieni kryebashkiakun e Bashkisë Malësi e Madhe se para një viti kjo kompani ka operuar në linjën Shkodër-Malësi e Madhe me një shmim të biletës prej 50 lekësh dhe që në ditën kur shoferët e furgonëve kanë larguar forcërisht kompaninë nga stacioni I Koplikut, çmimi I biletës është rritur sërish me dy fishin, duke u bërë 100 lekë për qytetarët e Malësisë së Madhe, thuhet në këtë deklaratë. Më tej deklarata e kompanisë së shërbimit urban në Shkodër vijon, sqarojmë se nuk është aspak I vërtet reagimi I shoferëve të furgoneve të Koplikut, që nuk ekziston një stacion në parkingun tek tregu I Shumicës, I cili është pikërisht për furgonet e Malësisë së Madhe. Po ashtu kompania jon, prej një viti ka vënë në dispozicion linjën e urbanit qendër treg Shumicë qendër nga ora 6 deri në orën 18. Kjo linjë bëhet nga 4 autobus me distancë kohore prej 10 minutash nga njëri tjetri. Kërkojmë të sqarojmë se furgonet e Koplikut nuk lejohen në qytetin e Shkodrës për shkak të kaosit që shkaktoi në qendër të lagjes rus, si dhe po ashtu ndotin mjedisin. Nga komunikimet që kemi pas ndalesës që është bërë këtyre furgoneve të Malësisë së Madhe, pritet që të bëhet edhe ndalimi I mjeteve të transportit hyrës në Shkodër, në vendet e quajtura Fermentim, Ishartistikja apo Baçallëk, përfundon deklarata e kompanisë së shërbimit urban në Shkodër, që ka ardhur si përgjigje për kryebashkiakun Marinajt, por edhe vetë shoferët e furgoneve të Malësisë së Madhe.